Ju përshëndetje shqipe, jeni këtu me djalin e juaj, me djalin më të mirë, Taulon Taboza. Mirëserdha te kjo video e re. S'kum pas shumë kohë me postu, po ja që erdhi dita. Para se më nis me video shqipe, ju kisha lut me bon subscribe, like edhe comment çka po keni qef me pon video në orës me shqipe. Në këtë video në shqipe kom vendos sa i një kerrat. Aje normal, aje abnormal është. Video kom e këshyrë sa i një makinat. Aje normal, aje abnormal është. Në këtë video shqipe kom e kallëzu sa i një veturat. Ta shë sotja me thonë kjera makina vetur. Ok shqipe, më shtu për më ku, të shkojna me njerë me kjerën e por. Ok shqipe, të kjerën e por kemi Gjelbër, ok është Dodge, Bugatti, Bentley, Lamborghini. Ok shqipe, këto e nje gati këtë bota, nese do them na ju, amo unë jam për Lamborghini. E këshyrëm tash. Lamborghini është. Shkojna me tjetërën shqipe. I kalëtër. Mercedes-Benz, Volkswagen, BMW, Chevrolet. Edhe këto shqipe e di është një kjerë që më pëlqen shumë është BMW e treta. Dhe është BMW. Jem ka i një dirë që tu jena mirë, 2 pik i ku morë. Ok shqipe i verdh është Dodge, Chevrolet, Aston Martin edhe Mustang. Edhe këtë kerë e një shqipe, jo që i ku më këshyrë po i një është e dyta, Chevrolet. Tre pik. Oh, sa i vogël. Që kjo kjerë të amën për qikat. Për qikat migro. Bugatti, Lexus, Rolls Royce edhe Mini. Shqipe, si pas fjallës jeni të e posë është kjerë i vogël, është Mini e 4-ta. Shkojna me ti e të në shqipe. 4 pik. Opa. McLaren, Ferrari, Bugatti, Aston Martin. Po më doko të si Maserati, po së është. është e para, shqipe, McLaren. Pasha zotin, shqipe, nuk i kum këshyrë se me nene këtë video nuk e kum po vetëm e kum gjitë. Okej, me tjetërën. Ja, Jaguar, Aston Martin, Corvette edhe Porsche. Së vëdja është Jaguara, Aston Martin. Shto dyja duhet më konajt. E dyta, Aston Martin. Yes! Shqipe, s'kam qenë me bon, i një kerat shumë. Shkojna me tjetërën. Lincoln, Cadillac, Bentley, Rolls Royce. Që dytë porat nuk janë, asë Rolls Royce nuk është. Rolls Royce e këtë shenë është e treta, Bentley. Oho, shqipe, që me bon, këtë piti. Më paskan ropë është të leta shumë. Shqipe, që pa e po, kjo është kerri maj shtrajt në botë edhe maj shpejti quëtë Bugatti. Ashtë e dyta shqipe. Kerri maj mirë që egzistan. Qa me bon, me tjetër në shqipe. Ok, shqipe, kjo është një kerë që nuk e kum njohë, ta mo ne kum po, dhe me thonë, ne kum pos një loj, kum lujt edhe pëm kujto që ka pos Viper emrin edhe e kemi tretën apet, Viper, e tretën është, Viper. Kitë kerat për një shqipe, s'kom qa me bon, me nëni më se kum po video, po se kum po, a mo i një shumë kerat. Opa. Qëtu tash, pak ma problem. Rolls Royce nuk është. Jeep nuk është. Range Rover nuk është. Se nuk e ka firme dhe me thonë. Nuk është, është e treta. GMC. Kuku. Ja, qëtan nuk.
Shton, qëtë kjerë nuk e pasna dit. Një pik minus. Ok, shipe, kjo kjerë verdh. Pagani nuk është, Porsche nuk është, Ferrari nuk është. E fundi shipe, e katër ta është Corvette. Tjetra shipe, Lincoln, Bentley, Lexus, Rolls Royce. Bentley nuk është, Rolls Royce nuk është, Lexus ose Lincoln. Ok, e treta, Lexus. Ok, shipe tjetra. Ok, shipe, ky mundet më kon. Ma ka pështil të kecë, shumë ko ka nërysha, më mundet më kon i pari, Ferrari. Ta shi pësën qitë matë fort, asë një kërë matë dupt. Ok, Tesla, Jaguar, Aston Martin edhe Acura. Mundet më kon Tesla, e para, Tesla. Yes, e dita, kjo Tesla është një kjerë një vetur elektrike që është me rrymë. Ok, këto në shqipë alo paja këshyre ema të ditë që është Porsche. është e para shqipë Porsche. Shqipe, kjo kje vesh një quiz i shpejt, që shepot edhe vetë, kjo kje part 1, që ose dëni edhe part 2 me po, për kjera, bëni një sa ma shumë like edhe subscribe. E po, shqipe që kjerat ma shtrejt, i gjeta, po jenë dhe tjerë dhe me thonë që si akum një kur emrin, si kum po në televizeras live adin, e po ata pak si problem mi gjetë, po ma shumë ku marë pik që keni vrejt edhe vetë. Para se me shkuj se ja ku mrua dhe Instagramin, TikTokin mjau kalzu, këtu i kjeni Instagrami këtu, TikTok i shipe, mos arreni me bo follow. Këshur një videot edhe një Instagram edhe TikTok se i bëj videot e mira, kush nuk i ka po, dhe shkoni këshur në shipe. Mos arreni me bo dhe subscribe shipe, like, mush në bombardane, full. Dhe një video në rodhës shipe, rrini qështu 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 qështu